Në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu të qytetit të Durrësit është organizuar promovimi i librit Refik Ajazi, klerik dhe dhëtar, jeta dhe veprimtaria e tij, me autor Qemal Vrionin. Në aktivitetin e organizuar merrin pjesë edhe shumë personalitete të jetës politike dhe ekonomike, si kryetari i Bashkisë Durrësit Van Gjush Dako, deputet, përfaqësues të gjitha komuniteteve fetare, familjar të Refik Ajazit, intelektual, miqë të klerikut, studiues, si dhe qytetar të Durrësit. Kryebashkiaku Dako, në fjallën e mbajtur, përshëndeti sjellën në opinionin e qytetit në përmjet librit të Vrionit, të një teologu të shuar, një personalitet me diapazon të gjerë, ndërsa përfaqësues të klerit katolik dhe ortodoks e përshkrua jetën e ti si të një martiri të fesë, që i bën mirë vendit të tyre me jetën që kaloi, kur ishte gjallë, ashtu dhe pas vdekjes. Kryetari i komunitetit bisliman shqiptar Bujar Spahiu në fjalën e tij përshëndetëse vlerësoi figurën e klerikut dhe dhëtarit Refik Ajazi si një nga figurat më të shuhura të Islamit në Shqipëri, që shikon të përsosjen e njerëzit nëpërmjet diturisë dhe përkushtimit në kryerjen e detyrës krahasisht Zotit, popullit dhe Dhëut. Ai ishte një fetar me intelekt të madh, i ditur, i çitur, me shpirt të madh dhe nxënës i Kuranit familjar, thas Spahiu. Jam shumë i lumtur që jam sot marë pjesë në këtë ceremoni, aktivitet, veprimtari në kujtim të Refik Ajazit, i cili është një figurë tashmë e njohur nga gjithë, po thuj se ju që jeni këtu, por edhe shumë më gjërë, një teolog, një njëri që ka shërbyer jo thjesht fes, por ka qenë një njëri me dimension më të gjërë, i cili ka shërbyer dhe është vetë sakrifikuar për të mirën e tonë përbashkët. Dua të falenderoj autorin, zotin Qemal, për krijimtarinë e tij dhe vlej për ta përshëndetur, sepse çdo krijimtari është për të përshëndetur. Kam ndjenjë dhe kënaqësinë që në emër të Komitetit Musliman të Shqipërisë dhe në emrin tim personal, që ndodhem sot në këtë event shumë të rëndësishëm për të kujtuar figurën e lartë, kolozin intelektualin, adetarit e profileve të ndryshme, zotin Refik Ajazin, ndjes pas që ka emigruar në botën e përteve. Natyrisht që kam ndjenjë dhe kënaqësinë që Refik Ajazi ka qenë një funksionar i lartë në qytetet të ndryshme të Komitetit Musliman të Shqipërisë, kur ka kryer detyrat në ato kohra të vështira. Disa personalitete nuk i bëjnë mirë vendit tonë vetëm kur janë gjallë, por edhe kur janë vdekur, sepse na bëjnë që të mbledhemi bashkë. Edhe për te i gjdo loj memorie, për te i gjdo loj kujtimi që mund bëjmë fakti që ne jemi bashkë sonte, për të kujtu një person është një vlerë shumë e madhe. Dhe e falenderoj Zotin gjithmonë për këtë, por mënyrë veçantë falenderoj Zotin për qytetin, që mund të themë më shumë është qyteti im, qyteti Durrësit, që mjep gjithmonë emocione. Edhe që ka ditur ti imponoj të gjitha atyre që kanë ardhur në këtë qytet, harmoninë dhe tolerancën. Ne kemi pasur dhe do të kemi figurat mira. Figura imamit që po trajtojmë, në ndimon të gjithve që të lidhim bashkë, jo vetëm atë dheun dhe fen, por edhe shkencën dhe fen, sepse ishte edhe një njëri i ditur, një njëri cili kishte lexuar shumë, kishte qenë edhe profesor. Librin e Zotit Qemal Vrioni, që ja përkushton Refik Ajazit, përshkruan jetën e tij si një jetë kryqi, vuajtjesh dhe përsekutimesh, për bindjet e tij, për vlerat e harmonisë, të mirë kuptimit, duke ruajtur ndërgjegjen e lirisë dhe të besimit. Shoqëria e sotme përballet me një krizë vlerash dhe në këtë sfidë është e rëndësishme investimi shpirtëror dhe restaurimi i vlerave të humbura. Për këtë arsye, këtë takimi sotëm vjen të na prezantojë me një personalitet që jetoi vlerat e lirisë, të besimit, të kërkimit të hyjnorës dhe të moralit, duke dëshmuar me jetën e tij për ekzistencën e tyre.
Matej Veprimtaria ka vijuar me proshtypje dhe kritike në studiuesve mbi librin. Autori që Malvrioni solli për të pranishmit, eksperiencën dhe përjetimit e tij gjatë kohës që shkroi librin për klerikun dhe adhetarin Refik Ajazi. Që në fillim duhet të them se e kam pas shumë të vështirë për të shkruar për Refikun, sepse kishte dy rreziqe të mëdha. Kishte dy mëdyshje. Unë do të punoja me Refikun si do bëj një libër studimor historik apo do bëj një libër artistik teatral. Dhe që të dyja interferonin me njëra tjetrën. Dhe zgjodha që unë të bëj një libër studimor historik, biografik për Refik Ajazin. Por kishte edhe një mëdyshje tjetër. Ishte një mundësi që nga dëshira e madhe që kisha për shkruar për Refikun, mund ta sfadoja shumë dhe i humbja vlerat. Ose e dyta, nga rreziku kësaj parash, mund të zvogloja, mund të krasisja dhe përsëri mund të zhvlesoja vlerat e Refikut. Dhe u përpoqe që gjej një mas, një bare peshore, të cilën mendoj se kam realizuar. Arsyeja tjetër ishte sepse Refik Ajazi ishte një nga figurat më të rëndësishme të fesë islame. Ishte njëri shumë dimensional dhe shumë planësh. Komuniteti Mysliman i Shqipërisë e ka përfshirë Refik Ajazin në botimin e librit me titull 100 personalitete shqiptare të kulturës islame.